kënaqur me procesin sot? Sot kam një përshëndetje të përzemërt për të gjithë qytetarët për pjesëmarrjen e tyre në procesin e votimit dhe për gjithë ata që erdhën nga toka, deti dhe ajri dhe firmosën sot ndryshimin. Firmosën fitore, do e pranoni rezultatin? Firmosën ndryshimin dhe kam një mirënjohje të pakufishme për të gjithë komisionerët tanë, për gjithë komisionerët e themi, për komisionerët engjuj të vërtetë të votës së qytetarëve, shembullore, të guximshme, kanë mbajtur ligjin, ligjin dhe vetëm ligjin dhe kanë evidentuar çdo shkelje dhe shkelës të ligjit. Tani është në përfundim, unë përsëri thirrja ime është të zbatojnë ligjin, ligjin dhe vetëm ligjin. Nga informacionet deri tani, si ju duket situata, kemi ka fituar? Nga informacionet, gëzim në të gjitha. Është fitorja në kuti?